Kemi lezuar një shkrim të vitit 1997 nga Atilio Bertolucci që jep një pasqyrë të gjërë përsa i takon jetës dhe fërmim të ari suaj. Në fakt, në sot do të kemi mundësin, duke qënë se juve erdhët në Tiran, të realizojmë një intervjisë së bashku për publikun e gjërë që ju nje, por, por dhe për atë pjesë që nuk ka shumë djeni për ju. Shpend, Solaku, me qëfar për mere një së fundë me një Italië? Për okupimi im kryesor është letërsia. ledrësijës e përzirë përse nga kretetin në gazetari edhe në politikë plus pjasën pasionet të tjera që nuk mund t'i quaj të dorës të dytë, një nësoj të rëndësishme, po që zënë më pak vënd në jetën time të sotëne. Mm -hmm. Qëfar keni në dorë aktualisht? Aktualisht jam duke punuar një roman që praktikisht është vazhdimi i ati që sa po ka dalë në Italië, disa muaj më parë është është ky është il confine della nebbia në shtyp kufiri i mjegullës në cilën trajtohen ngjarjet në Shqipëri kryesisht dhe efektet tyre në Evropë edhe në Itali në Prag dhe pas rënës së murit të Berlinit pas pushkatimit të Ceaușescut dhe sidomos pas vitit 92 pas rënës së staturisë së Enver Hoxhës në Tiranë unë do kisha shumë dëshirë të bënim një retrospektiv duke shkuar shumë vite më parë, kur ju ishit 18 vjeqë. Në fakt, veç krymtari njohur Ismail Kadare, ju ka cilësuar juve si një dialog shi talentuar në atë ko. Kur në atë ko, ju realisht në të nëzorët librin tuaj të parë, një libri i cili u censurua, cili ishte historia e Sfinksit. Një e me Ismailin ishte kretë rasishme, a ishte pa dëshim i idhull i gjithë rinjës shqiptare e, në veçantit të atyre që shkruonin dhe që aspironin të bërë shqiptare dhe, dhe ndikimi ti të këbrezërin atë për ju, dhe shto mos mënyra ati të e të të ledzurejt me dy kuptimësi, ishte shumë, shumë rëndësishme, dhe thonë që ishte u këtuje për një pjesë të mirë të brezit tim edhe në metodë se si mund të shkryoj për të thënë në një figurative o një figurë sportive, për të, të të ribluar qenë Ju patët mundësi që në atë periud, pra kërë ju ishë të rreth mosh o stetë të, të vjeqare, të takonit idullin tuaj. Dhe kjo idull juve të cilëson si një djelë të talentuar. Kur rrishte kjo piktakim? takim? ndodhi në krejtë rastisht. Unë kësha filluar bëtuaj në gazetën dritë edhe në zërinë njës në atë periud, në mosh në botimet që u, u shumë fishuan në gjatë periudu së gimnazit. Po dorëzoja në gazetën drita rasësisht, si që bërim në atëherë një, një tufë me poezi për të botuar një cikl. Qëlloj kajt rasësisht një ojë hemet, që kërkoj të ledzonte, kishtë të ledzuar me shumë vëmëndje ato poezi, që unë i që uja cikl për e që unë dhe vëllim të marvur, dhe kërkoj, kërkoj të bëndë të recensionin ati librinë. Më jep një fletushkë për shefin e poezisë në shtëpin për të uthe në infrashit ku kërkondi të bënde me shkrive, edhe recensioni ati libre, dhe pasi të si pse i kështë e pëlltyr livri. Naturisht, pas një një muaj, ma rinë në lushnje dhe gjithë shka që ishte pëlltyr nga Ismaili, si pas redaksis ishte e gabuar ku më ftonin të kthehesha në klishen tradicionale të, të realizmit socialist. Do të si të shkruaj si gjithë të tjerët. E dhe ju në fakt e bëtë këtë? Jo, nuk, nuk e bëra. Fakti që fakti që unë vazhdimisht ndrroja titujt e librave po jo për mbajtjen e poezis, për shkak të librave që quhet Njerëz Sfinksi, pastaj u quaj i zhveshur për së dyti, pastaj u quaj me mezat e kaltër. Para se të fillonim këtë intervistë, ju më thatë një detaj shumë interesant. Vodhët në shupë E librin që u censurua dhe pikërisht atë libër që ju e kishit shkruar vet. Nisem me fejorën time, bisedoj me punëtorin që kishte shtypur librin, e e të e librat. Dhe i kërkoj me shumë gjendiles një kopja atë i. Bura ishte shumë i trembur dhe më tha në asë një mënyrë, sepse rezikoj vëtë në punës. Se të shka kjo liber e, që nuk duhet të jarkulloj, po se të shparu nuk e di, mua më ka thënë kaqë. Në, në, në as një mënyr, të mos dalë një kopja pas një kompromisi verbal me të bëri si kur s'pagje u shkoj në një, një repart tjetër dhe ne vodhëm një kopjot të filibri e, e fshej me shoqe e sot që me të më dhe fejura me në, në, në parnesi dhe kur më vonë më kanë thiru në shtëpin bëtu se drejtori vetë i shpiz bëtu për të thënë që pse e libri nuk do të qarkullon të i nëzora nga gjepi librin sepse me nërën që nuk do të kishe asë një kopjet të do të herën dhe... Në fakt, kështë pëtoj titullin e librit. Në fakt, e që kisha një kopja të originale, dhe sot këtë dhe e kopja vetë me që kam, dhe sot këtë ditë, Por nuk shpëtoj cenzurimin e librit, nuk u qenzuruaj gjithë. Por kam ngrisur faqet, po të vëshre të dy botimet, majtas aji që unë kam vjetër në poligrafik, dhe djatas aji që në fakt dolin në shqite në një vit më vonë, se flasim për faktet të, të dhe shtatës ndalimin, dhe të të, të me qarkullimin e librit. Vien re që faqa e pare e librit të dhe shtatës, është të ndryshme e faqa e pare e librit të dhe të, të Dhe fletët në falni në, janë në gjithu në një rajnjë banale sa letëzusit të, të dhe një që smerat fare me letëzit bje shumë në sy që a, a i libri është të tëptuar. E librit të dhe të, të doli me emrin të uaj? Me emrin të Por? Kopertina kështë ngellur e, e, e librit të dhe shtatës përmbajtja dhe ajo që ishte në rëndë. E, në shumë poezi ishte ndryrë aqë në ndryrë aqë të rëndë, më thënë, sa kishte dhe vartja të shkruajtura nga redaksia. Vartja unë që kishte shkruajtur kur. Pra poezia juaj në një farë mënyre ishte gjuntuar? Gjuntuar, shkatëruar, deformuar, shpërfituruar, më ta qojmë si të duan, për nuk kishte poezia, nuk ishte në ato poezi që kishte shkruajtur. Të, të ndodhuja të, të kalonim në një tjetër dimension, pikërisht në një periudhë shumë të rëndësishme të historisë shqiptare, duhet thënë kalimi nga komunizmi, nga diktatura në një tjetër rritëm edhe mënyrë. Pikërisht në atë të lëvizjeve të para demokratike. Ju duhet thonë që jeni një nga të shumë të të intelektual që emigruat jashtë Shqipërisë, dhe në vitin 1992 kërkuat azil politik në Itali. Si pas dhe referuar këti shkrimi që unë kanë ledzuar në vitin 1997 nga ati Lëberto Luci, thuet që ju e një familja e parë që keni kërkuar azil politik në Itali, në vitin 1992. Pse vendosët largoheshit? Faktisht me para dhe vetëmja, dhe vetëmja azil që vërëdhëm që shqiptarëve në Itali gjatë në dhëtë dëshitë sepse opinioni i shtypit përëndimaur. Ishte e til që në Shqipëri ka fituar demokracia dhe në vëndet demokratike, ku shikën për vëndet demokratike, dhe më tënë, nuk rrezikon më asë për atë që ka thënë, asë për atë që ka shkruajt. Dhe asë për censur, ajo që ka ishte? Asë për qenësurat, asë për bindit fetare, asë për bindit politike. Që lufta e parë, që duhet të bërëm ishte kjo të bindim ata që ajo që arriti nuk ishte demokracia vërtet Por vetë duhet të bindin të bindë që në rrezikoje vërtet jetën tënde duke qëndruar këtu. Faktet për të cilët un kam folur shpesh në intervista të dhënë sidomos te gazeta shqiptare, do që na detyruan ne për të mbrojtur jetën e familjes. Edhe sidomos të djalit të largohemi. I më shoqë ishte prokuror atë në Lushnjë, praktikis dajo profesionin dhe të, të kërkojmë azil politik në Itali. Pastaj faza e dytë ishte një ohi e këti zili. pata shumë dokumenta me vete për të vedetura të tezat e vija që ajo që sa për kështë ardhë, në Shqipëri nuk ishte demokraci. Dhe me këmgullin time, me, me fatin që pata për një avokat që e njëhtë shumë mirë një në Shqiptare, dhe ati u pra direkt në parama, kështë fakti pse në parama, dhe me thonë, sepse ati këshim një mbështetje dhe kjo shumë rëndësishme për një gjemi gronë kishim përpusnim kokën. Po, mm -hmm. Pse me ndonit në atë kohë, do me thënë që nuk ishe demokracie vërtet ajo që... Ne luftuam për të shprehur vetë vetën me gojë dhe me shkrivë në mënyrë të lirë dhe të mos kërcenojshëm, të tregonit për vërtetat të, vërteta të lakurit që ashtë të si qeshin. Fakti disa shkrimet të botura prej me në Republikën, në Gazetën Republika të atërshme, të edhe më parë në regjinit demokratike, në rëzikoj aqë sa një ditë e pam veten komplet të braktisur, të pambrojtur, me jetën të rrezikuar, me zarfa me pishek, Këtë kaluar të kletërsia, ajo që shka duhet jetë me dashura për ju, sepse ju nuk njëni vetëm në spektrin letrar, po njëni dhe shumë o gjërë se sa sakax, si kritik, si gazetar. Kletërsia ka ndikuar shumë dhe, ka në fakt, ka shënuar jetën time, ka ndërnë saj, jo vetëm stimut kryesor, po dhe rrugën, që duhet ndjekur. Dhe për të ka qenë dhe në betet aktiviteti në kryesor. Dhe atër ishte mision historik në duket për gjithë të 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 qytarë të angazhoshin. Në kjo që ajo që na bëri të, hyn, të hynin politikës, nuk është që e kam para vete në njërë si politikanë profesionistë. Sa gazetaria ka qenë edhe kjoj pasioni hershëm i imi, për cilin doja të studioje, po nuk mund se nuk mundërguan për atë të egë. Cili ishte libri i pari cili, të cilin dhe botuat kur më bëritët në Itali, po themi shumë koha, po pak kohë më pas? Libri i parë që ka botuar në të li është Il Regno del Proibito, që në bërëdria e gjera vërë ndalore, se mëse ja bëj Shqipën të vërëtimin në Shqipë të sakt, në cilin përpëshjeshit një piesë e poezive të ndaluara në libri në më që përmoni o të sfinksi apo të ki shveshur për s'dyti apo të këmëzat e kartër. Dhe një pjesë të poezive të shkruajtër nga një emigranti po sa rritur në Itali. Më vonë ka dalë, po në Itali, në libri Aplaudire Kaligula, të durë të rëkasës Kaligulën, edhe shumë libra të tjere për të rritur të kë antologje e fundit që përmbet poemat e mje kryesore, e botur dhe jo së parë Piramidi Infrantumi, nëse më të përkëtej mirë teksin në piramidët të bëra të tërmura, apo të bëra cop-copë. Antologi që është shumë shpejt u botua, janë botua në shtetë dhe bashkuartë të Amerikës, u botua në frëngjisht, u botua në spanjisht, dhe së punin në Shqipë, që ishte knajësia i me më më madhe. Antologia kur është botuar? Antologia botua vidin që kaloj në, në shtetë dhe bashkuartë të Amerikës, qëfar do të shmonit ju, ose cili do të ishte për ju, në veçanti suksesi më i math? Në planin human, suksesi më i math është që ju rukteve letërsisë në planin human, Në planin letrarë, suksesi bëjmatë, si pasme është suksesi fundit i romanit, që e pse ka shumë pak bua që ka dalë, është pritur bjerit nga kritika, është ka ndalë intervjise në Rai, për atë pres një prezentin më të gjërë tani në universitetet në Itali. E që vëndë zë e qyteti i Lushnjes, sidomos në poezinë të uaj, Lushnja është e pranishme në të gjithë poezinë, si të mos në ato që është të shkryoj të rëndë periudës, sepse poezinë më vonë, si të mos në shkryoj Italia, është të shkryoj të rëndë Italië, është zgjeruar shumë matematikë. Po të ledzoshë romanin e parë, që sa po ka dalë, kush ka jetuar në Lushnje, e njëhë një personalet, që unë kam shkryoj gjithë monë për një gjera që i kam njohur nga hafër. Unë veqoj në Lushnje pjesën e traktimi që në ka bërë partia, dhe të shokërive të më dha, dhe të ambjente shkërtyrë. Gjyrat janë përkëthyre në zyrtarisht në 17 gjutë botës, cilë është raporti juaj me ledzuesin e huaj? Raport normal, si, si me, me ledzuesin shqiptar në kuptimin, si që funksionon këtu, funksionon në ndejë, më të atë libri, shtipin kompet e para. Që t'ju lëj juve keni të tregoni dhe munges modestia, në fakt, si janë si pritur këto libra? Shumë mirë janë pritur, për të mos lafderuar vedete, pa më mirë mund të lexoni në përshtytje të ndryshme për shtypet e lexuesve duke filluar nga ky libri i fundit romani i posabotuar deri tek librat e mëparshëm, librat e mëparshëm të, të, më pashtë, të pashtë, nga 2009 e këtej sidomos. Po dhe nga kritika jam shumë i kënaqur. Në morim në këtyre krijimeve, cilë do të veçonit më shumë? është normalet vetë që romanin, për vetë, jo vetë për rëndësinë, dhe për dopsinë që kam vratë dhe lojtë tematike, po dhe për punë e vazhdush me disa vjeqare, me cilën më është dashë, të shkruje, të shikoje, të rishikoje shumë e shumë herë. Gjaret, zhvillohë në Shqipërije dhe të jeshtë larë nga Shqipëria është në njërë vunë dhe për një fjalë të vetë, për një detalë, se proza i kaktë dhe se është e vdekur pa detajet nuk është ti poezie që të ti e bdorë dhe edhe të largosh pak nga objekti konkret. Pra, në një farë mënyre mes prozës dhe poezis, juve shquani më shumë prozën. Jo, nuk e da qaj poezin, poezin e kam dopsi. E, e, tash... Unë prandaj unë nga të smova, duke pas për asyshë që <gazin> edhe libri juaj a i parë lidhet me poezin. Unë poema dhe fundi, si barkodes, në shtip barkat, jam botuar në në shumë gjut botës ose Mare Nostrum o Murus Noster, me latinisht. janë për mua janë ndopësia kryesore, do thënë se unë kam nisur me poezinë, e kam nisur me poezinë dhe nuk është se kam hequr dorë, dhe pse, se kam akoma në sitar shumë gjëra ti shoh, e shikoj e surprezat me madhe ishte ajo që ime shoqe që është bashkëpuntoria më e avrë dhe imja ka mundur të rekuperoj poezit që ishin shpëtuar terrorit të nëtë të në shtatë si unë i mendoja të humbura që i kam shkojtë në perun e adolescensës kanë të sponetaritetin atë eshëm kanë ndjenjat e atë eshme kanë problemet tonë alegoritë për cilën për më parë që ishin detruar të përdonin për, për të mashtruar cenzurën Dhe kjo ka qenë dhurata me e mirë që kam pasur në vitën e fundit për festat. Grumbullimi, shpëtimi i këtyre poezive, të shtypur në atë me ato kushtet të orë, me letër të zezë, me karbone që që rrështë, parëse të letëzo, është të rekomendosh gërmë për gërmë. Ju keni përkëthyër dhe poezit të zgjedhura nga autor shqiptar në kërësisht në italisht. Në fakt, si ka pritur lecuesi? Êshtë një të tjetërën, si su Ferdinand Daholi, që do të bërqenë dhe ta përmëndja, sepse këtyre du të funi, së të mosë, nërsa të parve, kam përtuar cikle, këtyre kam përtuar libra të plotë. Si është pritur poezia Shqipe në lecuesi në uaj? Me Laholi në binte eksperienca pak e njohur e kampve të përkjëndrimit shqiptare, vetë autori ka qenë internuar në sabër, me Hajdina Bazin, Ledzusit e Lan njihte realitetin Kosovar. Unë duha të veqoj një moment shumë të rëndësishëm për ju. Në fakt, një lidhje me të shkuarën për ju është edhe ajo në fushën artistike. Si angajime të tuaja si aktor dhe si këngtar. Në fakt, për ju, kjo është një peng, apo ka qënë thjesht një dëshirë djallëshare që... A ishin uh, me këngën për shumë, me poezinë, ishin pasion i kultivoheshin paralelisht, e endra që ishin, unë uh, un, mua më përqenë të besha kanë autore, si pas modeli italian të kutunjo, ose të, të tjere kanë të të më dhejnë. Keni provuar, keni provuar të... Tentova të dhe të kompozojë këngë, ishim në të fillin në, në parë, si këngëtarë po ka marrë pjesë festivale, që <laughs> si ka shpjetionirë të më borë. shikoni zhvillimet në Shqipëri, në përgjithësi zhvillimet që ndodhen në Shqipëri. Në fushën politike ose sociale, me ishte janë të lidhur shumë me njëra tjetrën, nuk mund të ndash, edhe kjo është e keqja, më duket që si ndajmë dot njëra tjetrën, ndikojnë shumë, sidomos ajo e para, politike që ndikon në jetën sociale të shqiptarëve. Shumë kanë ndryshuar. Po ndërsa dje për shembull logjika që nga izolonë të ishte cenzura, diktaturë. Me që kuptojnë nga bisetë ndryshme që bëjmë me, me miqë të shumë që kam në Shqipëri, ndjek edhe online shtypin, shumë mos gazetë kresore. Sot është logika e klaneve që frenon zhvillimin, dhe ajo që është me keqe, janë klane si pas përkatsisë politike. Shqiptarët dhëtë jenë që inteligenca shqiptare, duhet të shkëputet pa tjetër për politikës të jetë akoma me pavarë me gudzinshme. Politika ka jetë në vetë, dhe shkrimtarë duhet të jetë në vetë. Sa ko që kjo të jetë këtë kaq të taksuar në politikës dhe artë dhe kulturës, nuk beso që i bëtë shërbimi matë kulturës komtare. përveç pengut për të bërë këngtar apo aktor në të shkuarën, ju ka ngellur ndë një peng në këtë intervjist? Keni diçka tjetër për të thënë për të gjithë publikun shqiptar për ledzuesin? Pengu është që nuk kam shumë kohë të të shkruaj romanët e mi këthej në Shqipë, njërë për njërë, një ti do të botohë në Shqipë se zëbënë, në të me konë shumë të kuvizuar që kam, jam i detyruar të punoj në njën italiane, sepse seria është njësër e tilë dhe me ata botuës do të vazhdohet. Kam pengë një gjë, për shumë nga botuësit shqiptarë, Do të shofë një ajtë të guzim përsa të ngrej telefoni ose të më shkuaj në sitë në vetë që kërkon të një një nga lepërta mi. Ka botuas të tjilë që i shok shumë ma, përsi të mos botuas që kanë botuar pjesë, fragmente poema, që apo përshqik të intervjisa dhe në gazetë, edhe në gazetat, edhe në ciptare, mos, dhe në shqiptare, përsi të mos një për tjilë të të beqoja që e shok si model të njëriu që e shef letërësin me një kënd të ri, që është Arjan Leka. Përveç kësaj, cila është ambicia juaj për momentin? Të mbaroj romanin që kam dorë.